Lufta ndaj krimit të organizuar, personave me precedent penal që lëvizin në Shkodër, mjetet e luksit dhe mungesa e zbatimit të kodit të ri rrugor, ka vënë në lëvizje policinë e Shkodrës. Që prej mëngjesit të së njëjtës, blutë e Shkodrës, policia rrugore dhe e rendit, me mbështetjen e forcave Shqiponja kanë qenë prezent në qendër të qytetit të Shkodrës në kontroll të mjeteve të luksit, por edhe drejtuese të mjeteve të cilët nuk zbatojnë kodin rrugor. Sipas dhënave pranë bluve të Shkodrës bëhet me dije se këto aksione janë në koordinim me udhëzimet e policisë së shtetit për goditjen e paligjshmërisë në vend dhe në kuadër të operacioneve forca e ligjit, ku synohet goditja personave me precedent penal dhe të skeduar nga policia, të cilët lëvizin të pashqetësuar edhe në qytetin e Shkodrës. Gjatë këtyre kontrolleve janë vendosur disa masa administrative ndaj drejtuesve të mjeteve që qarkullojnë me mjeta me gjama të zi, mosvendosjen e rripit të sigurimit, përdorimin e telefonit gjatë drejtimit të mjetit, por edhe mungesa e dokumentacionit në automjetet e tyre. Blutë e Shkodrës bëjnë me dije se këto aksione nuk do të ndalen dhe do të jenë në periudha periodike me qëllim ndalimin e personave, të cilët nuk respektojnë kodin rrugor dhe shkelin ligjin.